Do të kemi tani një intervistë me një djalë që është sipërmarrës, prej disa kohë është pjesë e medias, që në momentin kur u përfol dhe më pas finalizoi martesën e tij, marrëdhënien me Fiola Morinën, këngëtaren e famshme në Maldive, një vit më parë, rreth një vit më parë, mirë po gjatë gjithë kësaj periudhe të fundit nëpër media qarkullonin lajme ndryshme se mund të kishte një ndarje mes tyre. Dhe këtë gjë e ka konfirmuar më pas duke shuar gjitha zërat vet Fisniku, i cili shkroi në Instagramin e tij pas shumë pyetjeve dhe interesimit tuaj, po ju përgjigjem single dhe free si zogu dhe më i lumtur se kur. Fisnik Syla është sipërmarrës, jeton prej më shumë se 23 vitesh në Belgjikë dhe në fakt nuk është i panjohur për mediat atje pasi ka qenë pjesë e politikës, dhe nga Belgjika realizojmë këtë intervistë tani në Skype. Mirëmëngjes Fisnik. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, faleminderit që jemi ne. Faleminderit që jemi ne në Wake Up. Faleminderit juve për ftesën. Fisnik, prej disa kohësh emri yt është lakuar nëpër media të rozë. Ti vetë si ke pritur këto titujt, lajmet, të kanë shqetësuar ose të paktën në fillim ndoshta pak më shumë, pastaj fillon mësohesh, na trego pak. Po më tregu drejtën fillim është normal, është diçka interesante, po pastaj bësh njëjtë, domethënë, si më thon, kur ti hapsh rrjetet sociale, sheh vetveten çdo ditë nëpër portale. Po, e ka marrë mirë me qetësi, kështu që su më ka dhënë diçka për shtypje të mëdha. Dejm tani cili ka qenë rasti ose lajmi që të ka prekur shqetësuar më shumë? Edhe, po më së shumti më kanë brengosur kur mi kanë qitë edhe fëmit në për rrjetet sociale. Me të drejtë. Edhe më ka qenë ai fillimi, sepse të ke fundit fëmija s'ka faj kur gjë, po portalet në Kosovë dhe Shqipëni nuk rezervohen as të fëmijës. Nuk rezervohen as të fëmijë, dhe kjo më ka brengosur më së shumti. Me të drejtë. Një vit më parë u kurorëzove në marrëdhënien tënde me këngëtaren Fiola Morina në Maldive, një dasëm e bukur për allore që me thënë drejtën sigurisht që bëri buj edhe në për media, në për portale u diskutua gjatë. Sa kushtoi, jam kurioze unë ta di kjo dasma në Maldive? Se ishte edhe ko pandemia. Po tani çmimi nuk mund ta ceki, po ka kushtuar baja gishum. Baja gishum. Baja gishum sa nuk ta nxe goja apo? Po pra, nuk po tani do, ju e dini si sa pak a shumë sa kushtoi pushimet atje, kështu që kur bësh edhe dorsëm. Edhe është diçka më ekstra. Po mirë, të paktën ishit vetëm ju të dy, se mund ta kishit bëllë dhe me fiset respektive, prapë nuk do të shkote pak. Po ashtu ishte, ishte vetëm ne dy. Je penduar që vendose ta marrësh këtë hap në një kohë të shkurtër? Jam penduar, unë s'penduam asgjë në këtë jetë, kështu që nuk jam penduar, jo, s'mund të them që jam penduar. Pas pyetjeve dhe aludimeve të shumta lidhur me krizën në marrëdhënien tuaj, ka qen pikërisht ti që ke reaguar me anë një postimi në Insta Story që tashmë je single dhe i lirë si zogu, free si zogu. Çfarë çoi në krizë të marrëdhënies tuaj që arritet të marrësh këtë vendim? Me kaq pak kohë, a? Po tani, do të thonë jam single, siç e kam bërë dhe publike. Nuk isha pas qef me hi detaje pse që shtek kur të arrin, do më thonë, një qift të nivelli, do më thonë që të dytë me ra dakord për mu shkut lidhja, sepse unë jam një njeri që kur të hatë pi me një njeri, nuk kam qef kest flasë për atë njeri, nuk e kam ashtu karakterin. Kështu që gjithë shka kam baruar edhe kjo është e gjitha, nuk isha pas qef me hitë. Po mirë, më duk mua, dakord, është plotësisht e drejta jote që të mos të regosh detaje, po më duk si kur thej që në një farë mënyre ju jeni dakord të dy me këtë vendim, me keni komunikuar edhe duket si kur është një vendim i paqt. Po pra, kështu më ta që një vendim i paqt, të dy të kena ra dakord, kështu që kena kuput çdo kontakt, gjithçka, kështu që kjo është e tëra. Po mirë, pra të pyes pak, tani që shkruajte në Insta Storyn tënd që je i lirë si zogu, pa atë reagime? Kemi funksionoi me mia reagime, me mia reagime, është. Po të bore nxirë, mori një staf.
Ta provoj. Mirë. Zakonisht kur bën këto deklaratat që janë edhe publike shumë në rrjetin tënd zyrtar të Instagramit, do të thotë që dikush që mund shpresonte për shembull që mund të ktheheshit bashk, ë, nuk shpreson më pasi deklarata bëhet kaq publike, domethënë. Ë? Po shiqë, tani kur të thehet një gotë besoj që nuk ngjitet më, kështu që do një mashtu, unë jam shumë i vendosur kur të flas diçka do të mbetet ashtu gjithmonë. Dhe nga gjithë kjo eksperiencë që ti ke me personazh publik, dhe kjo është pyetja fundit që do të ngacmojmë për këtë pjesë. Fakti që ka një lloj vëmendje shumë të madhe të mediave ndaj teje. Fakti që edhe ti thua do pa kosa të mësohesh, e ke hequr mundsinë ti thua me personazhe publik, me njerëz të famshëm që tërheqin vëmendjen, unë nuk merrem më. Jo, shiç, jetës nuk i dihet. Domethënë edhe njerëz të personazhe janë njerëz normal, kështu që jetës nuk i dihet në të ardhmen me kënd do të lidhesh. Plotësisht dakord, po okay. Jo se ke ndonjë kështu merak me veten që thua që gocat e showbizit në një farë mënyrë nuk ta bëjnë ndoshta jetën aq lehtë, sepse është vëmendja e titujve, gazetave, portaleve, mediave gjithmonë me gjithçka ndodh në jetën e tyre, duket sikur si asnjëherë vetëm praktikisht. Jo, absolut jo, unë nuk jam, domthonë nuk e kam vënuat X-in që me shumë mirë ke, i ke gjithë opsionet e hapura, domethënë e kuptoj. Kur thua kur mos thuaj kur, është e qartë pasaj. Jetës nuk e dihet. Nga ana tjetër, fisnik ti je i sipërmarrës, je i suksesshëm, i njohur në Belgjik, ke qenë dhe pjesë politike, unë e përmenda pak në nisje të bisedës. Tani planet e tua për të ardhmen, cilën nga këto sfera përfshin? Se kam përshtymin edhe pak të ndara, politika, biznesi, sipërmarrja. Për të ardhmen, domethënë këtu në Belgjik ka qenë shumë vështirë me fillu për biznese, sepse gjithë e dinë sepse si i huji nuk është edhe letë të deportosh. Po unë ka pas fatin që jam futur edhe në politikë dhe kështu më ka njohur edhe njerëz më shumë. Dhe kam filluar edhe me biznese. Po e ardhmja do të jetë gjithmonë, domethënë me bizneset e mia që kemi këtu me familjen time, me gastronomi domethënë. Edhe në të ardhmen pas 2 vite do të jenë prapë zgjedhjet, kështu që besoj do të konkuroj prapë për asamblesë të komunën ku jetoj. Dhe kjo do të jetë arma, gjithmonë vetëm punë, angazhime. Shumë mirë, edhe ti je nga ata persona që ke dhënë kontributin tënd edhe për sa i takon nismave. Ba mirë se jo të gjithë e dinë ndoshta që edhe gjatë pandemisë në portalet belge u shkrua se ishte një biznesmen shqiptar që dhuronte mëngjeset për 650 punëtor të spitalit atje. Cilat janë kategoritë që ke ndihmuar edhe vazhdo ndoshta të ndihmosh, nuk e di, na trego ti. Ashtu është shumë e vërtetë, po nga ana bamirësisë unë nuk isha pas shumë qef të lavdrohem ato, ta din vetëm Zoti. Po kemi ndihmuar, fakt do të thon gjatë pandemisë kemi dhënë një mëngjes për 650 punëtor këtu në spitalin ton ku jemi gjatë pandemisë të parë po flasim. Po normal na vazhdojmë kontribuojmë edhe në shtetin ton, në Kosovë, në Shqipëri, kudo që të jetë nevoja për vendet tona. Nuk kisha pas shumë çaf detaje me i, po kontribuojmë aty si aty ku është nevoja, si tani që është hap fundi për ushtrinë, do të kontribuojmë patjetër. Edhe kjo është një gjë shumë e mirë, absolutisht. Po të ka bërë kjo gjë që të mendosh pse jo për shumë biznesin tën ta shtrish në Kosovë dhe në Shqipëri? Jo, më tregu drejtën jo, sepse jam mësuar këtë edhe nuk më tërheq shumë me investu atje. Po të ardhmes nuk i dihet, kam shumë oferta për investime edhe atje, nuk i dihet, ndoshta investojmë edhe atje. E mendon. Fisnik, të urojmë në kokë të beqarve, të urojmë me një fat të mirë. Dasmën e radhës në Bahamas. Dasmën e radhës do ta merr vetë gjithë bota, jo vetëm Shqiptaria. A, goditje e fort kjo. Më duket se e paske një plan, mërë. Kujt ja ke vënë syrin, mo? Ma kanë vu ma shumë mu, se une askuja, alo. Okej, okay, dakord. Mirë fisnik, u bëftë më e mira për ty ashtu si që ti do, edhe në biznes dhe njëtën tënde. Faleminderit që ishe me ne këtë mëngjes.
Gjithë mirë. Të përshëndesim, faleminderit.